Surprizë, surprizë sonte. Natyrisht në çdo shfaqje është ba me thonë surprizë kjo, surprizë ajo. Po vërtet sonte kam surprizë. Me gjithë vështirësinë e madhe që patën, e erdhën këtu tek unë. Na artistat nuk jena si politikanët, e? Qofshin këta verdh, kuq, jeshil, bardh, zi, kanë inat njëri tjetrin për momente të caktume me xan frone, me ba kështu. Por jo, jo, artistat vetëm shkojnë mirë. Që nga jugu në veri si me kenë një familje jena. Edhe sot, surpriza është parodistat e mrekullueshëm, artistat e Vlorës! Zot Genzën. Hajde, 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 hajde. Hello. Mirë se erdhët. Mirë mbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët. Mbrëma se. Mirë mbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët. Me gjithë vështirësinë e madhe, në një ndeshje të futbollit, Afrimi, po shifni. I ka ra njëna gomë, ai ka mu dy goma tjera dhe ka ardhë te Zevdeta. O Zef, po ne jemi shumë këmsha. Ne jemi 8 copë këmbë këtu, ja mungon një 7. Po Zevdeta. S'ka problem. Shumë faleminderit për ju. Zevdeta, urime për shfaqjen e bukur. Faleminderit. Këtë buqetë e ke nga firma Kaleshi. Faleminderit. Urdhën, urdhën. Nder i madh për mu pjesëmarrja e tyne e çdo artisti shqiptar, me nder i madh është marrin pjesë në shfaqje me njëri tjetrin. Përballë spektatorit tonë të mrekullueshëm. Natyrisht, gëzim i madh edhe për ardhjen e këtyre artistave të mrekullueshëm nga Vlora. Zefi faleminderit. Gëzimi është i madh për ne për arsye sepse Zefi pra dhe pjesëmarrja duket këtu është një artist shumë i madh, i cili nuk takon vetëm Shkodrës, po të gjithë Shqipërisë. Faleminderit. Dhe të përshëndesim natyrisht në emrin tonë dhe të spektatorit të mrekullueshëm vlonjat që të do shumë Zef. Faleminderit. Sinqerisht. Pa diskutim fare. La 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 la. Ne të nderuar spektatorë kemi qenë para disa muajsh kur u festua 50 vjetori i Zefit dhe Shiko, duket Zefi për 50 vjeç, shikoni, shikoni. Ja, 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 ja. Ajo. Zefi është i ri, i ri. Dhe dëshirojmë të ngelet kështu gjithë jetën. Dhe atje kemi bërë një përshëndetje për Zefin dhe Zefit i paska ngel peng tha, aman ta marrsha që na tha du me ma ba këtë përshëndetjen sonde tha. Po mirë thamë ne, po e kujtojmë edhe po e bëjmë përshëndetjen. Orkestra një këngë shkodrane, i lutem. O ti në Shkodër, hajde ne në Vlorë. O ti në Shkodër, hajde ne në Vlorë. E ma gëzosh, 50 vjetorë. E ma gëzosh, 50 vjetorë. Jari na na, jari na ne. O Zevdeta, sa i mirë je. Jari na na, jari na ne. O Zevdeta, sa i mirë je. Jari na ne, jari na na. Si lum gruaja që të ka. Jari na ne, jari na na. Si lum Shkodra që të ka. Bravo Zef. Ju faleminderit shumë. Edhe në 100 vjet. Ju faleminderit. Tani e ka radhën parodia Zef i dashur. E ta merr mendja se po të rri shumë gjatë, ju ta bombani edhe një 100 vjeç, 100 vjet rresht të mbani për parodina për këtë punë. Jeni mjeshtra pikë para punë, po ju lanë spektator. Parodistat e Vlorës. Orkestra. Hajde maestro. Dua ta di, o miqtë e mi, ç'është dashuria. Është gëzim, është fluturim, edhe tërbim. Kur flasim për ndjenjën më fisnike, dashurinë, goja të nxjerr vetëm mjaltë. Prandaj, qepë e pepen. E po, ai shumë aty pyeti ç'është dashuria. Mane ti nuk e kupton. Dashuria është llavë që të përvëlon. Që të lartëson. Që të hollon. Bo, bo. Mjekë nga duart për terë, të suri më të ngrysë, më duket. Jo, ma ne, ne na frymëzon kjo ndjenjë e bukur këto këngë të dashurisë që i ka kënduar që ose që i kem dëgjuar që në kohët e hershme që i ka kënduar ja populli ynë. Dashuria. Po të keqen. Që i ka rrënjët. Degë të rrapit. Oho. Po jo, jo, në degë të trëndafilit thuaj. Në pjergull të avllisë. Në strehë të çatisë. Ore, ça u shtyn ju që merreni me dashuri çka? Na shtyti dëshira. E mira. Edhe disa të rinj që flinë, që këto këngë kaq të bukura duan t'i shëmtojnë me melodi e me fjalë të pështira. E po, aty më rrini. Ja dëgjo ma ne. Meti ka lëvru kumtesën. Po? Kur malsorin e xan dashnia, ja këput ela çiftelia. Au. Ndërsa unë do lëvroj kumtesën në Tiron, Durrës, Elbason, si e shpreh Lala Sevdon. Jo mor jo.